Kjo javë përkon me festat e 7 marsit, ditë që kushtohet mësuesve, nënave dhe grave. Me këtë rast, artizanët e pazarit karakteristik të Gjirokastrës kanë nisur punën që këto kremtime të përjetësojnë nëpërmjet punimeve dhe suvenireve të realizuara nga duart e tyre të arta me shumë finesë dhe imagjinat. Një prej tyre, drukdhënësi Anastas Petridhi, gjatë fjalës së tij për mikrofonin e RTS Gjirokastra, është prehur se interesi për të marrë të tilla suvenire është në rritje dhe ndër më të preferuarat janë kryesisht punimet me dedikime qoftë dhe të personalizuara në forma dhe versione të ndryshme në varësi të dëshirës dhe preferencave të dhuruesit. Si për çdo fest gjatë vitit, edhe për festat e 7-8 marsit, pra ditën e mësuesit dhe ditën e nënës, kem pasur kërkesa nga brenda qytetit këtu, po dhe nga qarku, po mund të them edhe më gjerë, nga gjithë Shqipëria. Se bëjmë edhe ndërgesa online. Këto kërkesa i kemi bërë, i kemi gati, se jemi në prag të këtyre festave. Dhe përsëri, edhe në momentin e fundit, neve jemi këtu për të shërbyer njerëzit. Suvenirët më të preferueshme janë ato që bëhen me dedikime të ndryshme. Do që edhe personalizohen. Këto janë të formave dhe të masive të ndryshme, se ne jemi të përgatitur për këtë punë, bëjmë me ide tona, po njëkohësisht ide të ndryshme na japin edhe vetë klientët. Mund të them se për ditën e mësuesit ka edhe nxënës të veçantë, po dhe klasa kolektive që mblidhen si grup, si shoqëri, që bëjnë dedikime të ndryshme. Po kështu dhe për festën e nënës, kërkesat kanë qenë të mëdha.